Gusht e gun prit furtunë. Është pikërisht ky moment i vitit ku mirëpresim furtunën e Comodita Home. Deri në 70% përfiton dhe nxiton. Pasi dihet, furtuna është e shpejtë, Gjatë kësaj hapësire do t'ju prezantoj një ofertë fantastike. Një ofertë ku do të jeni shumë të vëmendshëm. Gjithashtu të nxitoni dhe të telefononi në 0800 0808, pasi kjo është mënyra për ta përfituar. Këtë pako gjumi shumë të plotë. E plotë duke nisur që nga dysheku hibrid, një prej më të preferuarve të klientëve tanë, me setin e çarçafëve, batanijen soft touch, si dhe dy jastëk medium line. Të gjitha në përmasën do do të përfitoni Ulu! Ndërtimi ka të bëjë me disa roli në pjesën e poshtme të dyshekut hibrid, e cila është shtresa më sipërmeve, por që sigurohet gjatësinë e dyshekut tuaj. Pra, fortësinë dhe lartësinë që ju e shihni që në momentin e parë të këtij dysheku do ta keni të ruajtur gjatë falë shtresës poliuretane. Pas është shtresa me sustat individuale të mbështjella me mikrofibër, shumë të rëndësishme për ta diferencuar këtë dyshek nga të tjerët. Është një nga strukturat më të veçanta që e përbën këtë dyshek, pasi ka një shpërndarje pesë zona të ndryshme saktësisht dhe fortësi po ashtu të ndryshme, çka do të thotë se trupi ynë bën mbështetjen ideale gjatë fjetjes, në varësi edhe të pjesëve që rëndojnë më shumë, siç janë për shembull shpatullat ose ijet. Shtresa memri ndodhet në pjesën e sipërme të dyshekut hibrid për të mundësuar një mbështetje perfekte të trupit. Rehati që përftohet gjatë fjetjes. A e dini se çfarë është tjetër interesante? Shtresa memri Kishte erë. Tek papi s'kishin erë. Jetra që po e ka të morën me erë të që si shtajshë që me era pe. Të psoj? Se eri shtajshë të psoj, se të psoj. Era ati dhe që të Nuk ka erë, nuk O, kishte. zotin shoh se i kam pastru. Çka i shton I kam bërë që praqën ata shejtë. Nuk ka he. Gjithashtu, Tash nëse që ditës A i ke bunat njeri? po më bëna. Nuk ma eri. U, qa e ke bunë, që është e? Jetra që po e gret pe, po ka kanë si aspektet go. E që me visi, në shëtit me visi. Sa jastëk mund të lahen në lavatriçe? Se është një kavanoza që? A? Gjithashtu ka edhe një qetje të dyfishtë që e përforcon cilësinë dhe fortësinë dhe rezistencën e këtij jastëku gjatë përdorimit. Po shihni të shtruar setin e çarçafëve e Lajla, që është pjesë e kësaj pakoje, një prej dhuratave që do të përfitoni me blerjen e dyshekut. Po pesh deri nuk ka erë, Nuk nuk po kishte pesh ku pasha, qeni. jese e peshku gjithë si patë protestë kishte erë. Ai kishte. 100% pambuk dhe Ai ma sigurisht kishte, në kurse ndërtimin e to tij s'kishin erë. shumë Po pasur e sa për pe të gjithçka, duke nisur që nga dy këllëfët e jastëkut, Ai çarçafi ai i futemi dyshekut interesant. dhe Po, për të Okej. psoj, në veçi si çetër. çarçafi i organit. E si të mos jetë pjesë e kësaj pakoje, batania Kraj, soft moti na touch. që nga. Jetë shumë Po, dhe ju mund të zgjidhni ngjyrën tuaj të preferuar. Nuk kam Ta nerva, kombinoni nuk kishin me sa setin ke, e për çarçafëve që do të zotin, zgjidhni me këtë pako dhe kështu pra do të keni një pamje ideale të dhomës së gjumit. Se pa putë Edhe pesh në masën vogël, dhe ju do të gjeni një jastëk medium Kopi line që që shtu. mbështetjen Ani ideale të pa kokës dhe qafës i tëri në mikrofibër, do të gjeni setin e çarçafëve 100% pambuk e Lajla. Ja, pa ne. Po te hare qullë hape në Dhe më Jo, tutje nuk edhe bën, nuk batanie bën qullë. soft touch. Sigurisht edhe këtu mund të zgjidhni ngjyrën tuaj të preferuar. Pra të gjitha këto produkte në përmasën standarde teke tani përfitoni për 29990 Qa e gjen? Është furtunë. Ashtu si i pata burrave tjetër. Ka ulje deri në Shu, raj ma me sa mirë të është. Tani nëse telefononi në Jo, jo, 0800 pjekit e si shmë do ta përfitoni dyshekun hibrid në ofertën Sa që gishti, sapo ju prezantova, sa gishti, e cila pa mund të jetë humbur. Ndryshoni dysheku, pasurojeni dhomën tuaj. gjithmonë me Comodita Home. Comodita Home, ndjeu Ajo pa të balë.